Nga dita e sot me Dibra dhe Qendra Zhupa nuk janë më në gjendje krize për shkak të koronavirusit. Me propozim të shtabit kryesor, qeveria ka vendosur heqjen e të gjitha masave shtesë që ishin vendosur për këto dy komuna. Tani për Dibrën dhe Qendrën Zhupa vlen masat e njëjta si në të gjithë shtetin. Qeveria e Republikës së Maqedonisë së Veriut me propozimin e shtabit kryesor vendosi sot që të shfuqizojë të gjithë masat shtesë të parashikuara për territoret e lartë përmendura për dy komunat, të cilat ishin në fuqi që ishme datën 13 mars, kur hirin në fuqi gjendja krizës e shpallur për një periudhë maksimum prej 30 ditësh. Agron Buxhaku nga Qendra për Menaxhim e Kriza tha se Dibra dhe Zhupra të vështirën e kaluan. Nga aspekti epidemiologjik, shpallja gjendjes krizës kontribuoi në faktin se në 9 ditët e fundit nuk kemi asnjë rast të ri për të infektuar me koronavirus. Bilansi i deri tanishëm, shpresojmë të jetë edhe përfundimtar, është që nga 29 pacientë të konfirmuar me COVID-19, 16 janë shëruar, 4 kanë vdekur fatkeqësisht, 8 janë në pritje të rezultateve të testit të ditë, kurse 29 pacientë janë në tretimin shtëpiak. Buxhaku shprehu falënderime për pushtetin lokal, për armatën, policinë dhe të gjithë autoritetet që kanë ndihmuar në mbajtjen e gjendjes stabile. Në Dibër dhe në qendrën Zhupa, hyrjet dhe daljet kanë qenë të ndaluara. Nëpër qytet kanë qarkulluar vetëm vetura të policisë, ushtrisë dhe urgjencës.